Deklaratën e bërë në forumin e shoqërisë civile për nisjen e protestave, Sali Berisha e përsëriti edhe përpara gazetarëve në hyrje të parlamentit. Të marrin në dorë fatin e tyre, të fëmijëve të tyre dhe vendit tyre. Kjo protest është e hapur për të gjithë shqiptarët dhe është me datën 7 korrik në ora 7 të darkës. Në sallën e parlamentit risolli në vëmendje rezolutën për dënimin e masakrës serbe në Kosovë, por për kryetaren e kuvendit kërkesa nuk qëndron, pasi do të realizohet një draft i përbashkët. Lojen e genocidit në Kosovë nuk keni absolutisht asnjë tagër përveç mos lojalitetit të plot ndaj këtij parlamenti. Ndalimin e fjalës në parlament, Berisha zgjodhi ta vazhdoi jashtë sallës. Zoti Berisha, sqaruam në momentin e parë me zotin. Jo, nuk e sqaruam asgjë. E sqaruam shumë qartë. Edhe nuk e rikthehemi pikërisht se ka rëndësi çështja, ne duhet jemi gjithë bashkë dhe shkojmë me një projekt rezolut të unifikuar. Para medjeve akuzoi edhe një herë Taulant Ballën për bashkëpunim me Gentian Sharrën, i cili u arrestua pas dëshmisë të penduarit të drejtësisë Nureddin Dumani për bandat e Elbasanit. Midis Taulant Begos dhe Gentian Sharrës ekzistojnë të paktën mbi 50 telefonata dhe mundet me 10 mos 100 kilometra zbardhje të gjata në këto biseda. Biseda nga më të ndryshmet që e faktojnë Taulant Begon antar të inkriminuar kokë këmbë nga bandës famshme të Elbasanit. Në fakt, Dumani para prokurorëve të SPAK-ut ka përmendur rreth 200 emra, por nuk janë përjashtuar as politikanët.